Miq të One Morning, përshëndetje, ju uroj një mëngjes të bukur. Sot kemi ardhur në një vend vërtet shumë festiv, në një sallë kërcimi ku djem dhe vajza ndajnë të njëjtin pasion, dashurinë për kërcimin e rrugës. Ne këtu kemi koreografin e këtij grupi, zotin Andi Murra. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Faleminderit. Faleminderit që jeni me ne. Në fakt për ta nisur nga fillimi, çfarë është street dance-i për të gjithat ata që kanë dëgjuar pak ose kanë parë pak kërcime të kësaj rryme? Street dance është një kërcim siç dihet rrugën nga vetëmi që ka. Ka zënë fillimin sa në Amerikë, e cila do të thonë lindi si rrym nga lypsët, e cila motivoshin bënë diçka të bukur, thjesht për fituar ca para. Po, kjo për kalimin e kohës e evoluon shumë si kërcim edhe është bërë padyshim një nga rrymat më të preferuara për të rinë, për show, është kthyer në një profesionalizëm, mund të themi është do të thonë në rrugën më të mirë të mundshme që mund. Çfarë specifika është ka ky lloj kërcimi? Cilat janë disa nga lëvizjet karakteristike, le të themi ande? Studenti është një kërcim që e karakterizon shumë specia. Fati kam thënë shumë herë këtë, është kërcim që do shumë forcë, do shumë paraditje fizike, do të jesh në një frymarrje shumë të fortë, do shumë aktivitet fizik. Edhe do një përkushtim shumë të madhë. Du përgatisë shumë, du të një 7-8 orë në ditë du të bësh. Qëfar loj rrume nga ana muzikore i përshtatet street dance-it? I përshtatet. Normalisht rrume të veta i pop, por kjo nuk ka të bëjt. Tani në ka hyrë në stil që mund të bësh edhe me jazz, edhe me duke testu shumë loj muzikash. Kjo nuk ka të bëjt fare, në më thonë street dance-it është diçka e lirë. Mjafton që ti të kesh ide, të kesh mendime, do shumë tjeshka kreativitet. Kreativitet, edhe kjo karakterizon. Është një kërcim i cili mund të përshtatë me shumë gjëra, me aftrim, me shumë fabula, gjëra, kurse rrymat e tjera janë të penalizume në kuptimi që janë të standartizume dhe janë qikë më... Në street dance, le themi, mund të kryon edhe historie dhe tjepen edhe mesaje për mes këtyre kërcimeve. Po, është shumë e vërtet edhe shumica kërcimeve japin një mesazh edhe janë shumë edukativ në kuptimin e saj që përcjellin mesazh. Kur e erdhi street dance-i në Shqipëri? Street dance-i në Shqipëri, si gjithë vendet e tjera, lindi si e thamë lindi jashtë dhe si që mori Italia, vendet e tjera, ballkanike, europiane, lindi nëpërmjet rrugës së saj. Edhe kjo ishte pasionin që njerëzit ndjeknin. Metoda më e mirë është pasionin që kanë. Edhe kështu ka ndodhur normalisht për gjithë. Besoj unë kërcimi edhe në Shqipëri kanë parë jashtë, ka ardhur këtu kështu. Në kontekstin shqiptar le të themi ka pasur lidhje edhe me bandat muzikore të rapit, ardhja e street dance-it. Po, në një farë mënyrë janë të lidhura, sepse siç janë rapperë që kryon disë me styra, kjo ndodhe dhe në street dance, ku të regojnë aftësit e tyre, ku në shtatë, më thënë, në bashkohën dhe të regojnë sfida, e cilë janë bërë dhe fila për të. Kryon sfida me styra, edhe këtu kryon një diçka e bukur, sepse sfida gjithmonë, së të mos në shqiptarët i kemi qefë kur... Rivalitetin. Në rivalitet. Po në kërcim, qëfar zvëndi zë kërcimi rrugës? Faktikisht kërcimi rrugës po zënë një pjesë shumë të madhe, një pjesë shumë të rëndësishme të artit. Mund të them që nga rruga kanë ardhur gjithë llojet e kërcimeve. Dhe kurse si rrymat e tjera nuk mund të pretendojnë që kjo është më mirë apo street dance është më i keq, sepse zëna fina asaj e gjithë kërcimin është në rrugë. Edhe ka qenë rruga që ka dalë shkolla. Dhe kjo e tregon shumë mirë domethënë historia dhe gjërat nga rruga kanë dalë çdo gjë. Kështu që street dance-i mund të mësohet vetëm në rrugë? Jo, mësohet në rrugë vetëm. Sepse për një kohë të gjatë le të themi, duket sikur e ka origjinën edhe nga vetë emri street dance, kërcim rruge, po ka filluar të bëhet edhe një lloj rryme profesionale që duhet ka disa teknika të saj. Po, shumë e vërtet. Kur themi stil rrugë, njerëzit e kanë shkuptuar. Street dancer e ka zona fitën në rrugë, por tani është kualifiku dhe po kryon, si të them, ndarje me styra. Dhe kjo ka qënë evolucion, ndarja me styra,
tani kam mësuar hapet bazë. Fillimi ka qenë hapet bazë, kam mësuar diçka çaj motivu me bëu kurse tani, nga që koha ka evolu, duhen gjëra shumë më të evoluara, duhen gjëra më të reja, duhen si që tham kreativitet shumë i lartë, sepse shumë isa kam provu të bëjnë këtë, atë, janë bërë, janë konsumuar. Kështu që duhet më madh që të krijo diçka re tani. Ka në ndarje street dance, disa rryma, nën rryma, le themi, nën degëzime të kësaj këtij lloj kërcime. Po, patyshim janë rrymat e tjera që e plotësojnë street dancing, siç janë për shembull hip hopi, R&B-ja, twerk, waltzing, jabba walkies, electro dance. Janë të gjithë të përfshira në street dance. Në fakt Andi është koreografi një grupi kërcimi të Quest Style Crew. Si e keni krijuar këtë grup? Sa vite ka dhe si ka ecur? Grupi ka rreth 2 vite që është formuar. Pasare së timin nga Italia, u motivova që të krijoj një grup në Shqipëri. Kishte një rivalitet mes grupeve. Dhe puna, e kam fiksuar dhe intervjuet e tjera, puna jonë më e madhe është jo të emri grupit, është puna që ka bërë këtë grup. Dhe më thonë është një kohë relativisht shumë e vogël, 2 vjeçare, cila i ka kurorizuar si vjetë fitues të një audicioni si që ishte Summer Fest Verona. Kjo është një ndër arritet tona, pasi këtë verë, dhe më thonë, kemi mbyllur me një sukses të jashtëzakonshëm. Dhe këta të rinj që formuat grupin, sa vet janë dhe të cilës mosh? Këtu për shembull janë vetëm disa prej tyre, pasi mbrëmë ne ishim në koncert edhe gjysma tjetër janë të lodhur edhe unë pa gjumë. Dhe në gjumë tani, më qënë se është edhe mëqes. Duke përshuar në shpi, jemi shumë veta në fa, edhe këtu bëhet një garë për vëndin e parë. Funksionon si futbolli, formacioni i parë, formacioni i dytë, rezervat e kështu. Por gjë e mirë është sepse ka konkurrencë mes tyre. Edhe konkurrenca sjell cilësi. Grupi ka ardhur duke u shtuar apo këta persona kanë qenë që në fillim të krijimit, duke qenë se ka vetëm 2 vjet që është krijuar? Grupin fillimisht e kanë nisë me 2 persona. Para 2 vjetësh më kujtohet që kanë nisë me 2 persona. Gjithmonë pas një suksesi fshihet një histori. Po, është shumë e vërtet. Kam njësë me 2 persona, kam pa që punë javë është pasaj, kanë ardhë të tjerë, dhe sot mund tjetë për studentë që një ndër palesa që të rekord për në zënën si dhe saj që janë të. Ta djemë dhe vajza ishën amator në fillim të krimit të grupit? Të gjithë për startë unë kam preferuar të jenë amator. Pasi, unë dëra një grup që ti ishte në stilin tim, ti ishte një ide të mija në nëmë theqen time, dhe të tyre mishtë mora persona që e dashonë kërësimin. Gjë kërësor për mua nuk është se di apo nuk ditë kërësesh. Për mua me afton që aji person të jeti motivu dhe të ketë pasion, të tira për mërë mune. Dhe duke pas pasion mund të arrish gjitha. Mos ishte një guximi të pruar njësja e krimit të një grupi të ri të një rrume të rej në Shqipëri, e cila nuk është të kishte shumë sukses, me themi, asë nuk ishte njohër. Qëfar ju motivoj ju për krimin e një grupi? Më motivoj kjo, gjithmonë jam tipi sfidave dhe pas suksesit që pata një tali, mendova t'i vendosë në synim vetës, sepse mund t'ja rria dhe më kërcimtar duke njësë që nga emri të personajët edhe të emri i grupi që ka morë sot. Kjo është një sfidë madhe për mu, edhe për të tërgu të gjithë kundërshtarëve që arritit e mija janë këto. Jo duke pasu një grupa leti profesional, ato që është e letë të ecësh për shembull në treg. Për mua kjo është arritja më madhe, që nga fillestar ti shëndërosh në fitues të një eventi, të një kompeticioni. Street dance për çfar lloj eventesh është i përshtatshëm, le të themi? Street dance është fishikzare gjithë eventeve. Dhe më thonë, gjë më e bukur kësaj, sepse gjdo vend, gjdo shfaqje, qoftë edhe klasike, ka nevojë çik për thyrje ose për fishikzare. Pas çdo feste mendoj që duhet fishikzare. Feste të rëndësishme, besoj se çdo feste të rëndësishme në fund ka qiri ose fishikzare. Qëshia mbitort. Po, është qëshia mbitort. Po,
Veç pasionit që nuk ju mungon, edhe talentit gjithashtu, ju keni pasur edhe sukseset të ndryshme. Cili ka qenë çelësi si kryesor, puna, pasioni apo talenti? Këto duhet të t'i fusë në një kontekst të plot. To bashkojnë fuqit, puna, lodha, dëshira, pasioni, futën gjitha. Kryesor për mua ka qenë menaxhimi, i cili una, dhe më thonë, i kam kriju grupit, i kam bërë grupit më sakt, kjo ka qenë gjarë kryesore, pasi duhet si dhe është një punë shumë të madhe, e cilë të vënë në sfit me artist shumë të mirë. Edhe puna me artist shumë të mirë të si dhe emër të mirë. Këto që janë të lidhëm, të varet të menaxhimi, të puna, serioziteti, sepse çdo artist i mirë fit, do një punë serioze, do një punë që të jetë në nivel në dur, se për ndrysha bashkëpunimi nuk është i suksesshëm. Po me grupet të tjera të street dance-it ose break dance-it, keni bashkëpunime apo punoni i vetëm? Po, bashkëpunime mund të themi në sensin që për shembull grup. Nuk është se domethënë kanë qenë grupe tamam, sepse grupet gjithmonë janë konflikte, të paktën në Shqipëri. Unë kurse kam, nuk jam përkras i konflikteve të grupeve. Në Shqipëri jemi pak edhe duhet të jemi sa më të motivuar për si jetë gjërat të bukura në Shqipëri. Po konkurenca, gjërat, prapë edhe këto janë një gjë e mirë, po që... Do shta duke shenë stilë rrugë, ashtu si kur kaza në filën, ka shenë gjithmonë konkurenca, ajo që e kam bajtur shpirtën e kërcimit gjallë, përsa i përket kësa e rrugë. Mund të themi luftarak, është një kërcim ku se cili dëshiron të shpallos gjërat e veta më të mira, dhe kjo detyrimisht i vendos në përballje, në sfida, dhe ne si shqiptarët e morëm një çik personale sfida, edhe ndodhë kjo motiv. Agresivitet. Po me grupet e huaja, ka pasur bashkëpunime apo? Si që tham, në kërcim street dance nuk mund të ketë shumë bashkëpunime, sepse se cili ka grupin e vetë, se cili ka armët e veta më të forta, se cili ndeshët kundra tjetëri, ndërkohë që nuk është si muzika që ti është më ndryshe, është ti ke pjesëtarët e tu, ke koreografinë tante, edhe nuk duhet përzihesh për shembull te koreografia e tjetër, sepse të duhet shumë kohë që ti të rrish me grupin tjetër. Edhe qëndrimi me grupin tjetër mund të sjellë pasojat që janë në grupin tatë, është janë shumë gjëra që nuk lindin, domethënë këto bashkëpunime. Konkurrent po, mes një tjetrit. Do mund të jetë një sfidë përballja në një kompeticion për shembull, siç ishte sa më fesi që u kryu, ishim miq, po okay. Kështë është gjithka, oke, në fund kështë fitoj e ta dorë njëri tjetit. Si në fund. Ju keni jetuar personalisht edhe jashtë dhe e keni njohë se si është zhvilluar, le themi, street dance-i në vëndet të tjera. Talenti këtyre djemve dhe vajzeve të grupit tuaj, për afron me shkallën e profesionalitetit jashtë vëndit, duke shenë se në Shqipëri është akoma herë, të themi. E ta gjithmonë në varet e motivi i personave që kërsenë, se sa ato duan të arritë. Nëse ne jemi Shqipëri, në qovë se përshemë të marrë një x grup tjetër, o po si janë ata, o po shumë, do ishte diçka shumë e varfër, sepse duke që do flasë për një grup që është prapë brenda Shqipërisë, është shumë pak. Do të shofës në nënë qa bëhet tja, do të shofës i qik ditarën, do të avësh me tërpë ditarën që ty djedhi sa më shumë. Në moment që ti sa ditarën, djedhi nuk kyë, dhe ti mendoj që gjithmonë është koha e vrentur. Do të apër ditarën sa më tepër. Unë kam pas eksperiencë jashtë dhe është të zhvilluar normalisht sepse janë shumë grupe dhe kjo shumë konkurencë, kanë më shumë aktiviteta, janë mbështetur më shumë nga shteti, janë shumë gjatë plus Shqipërisë. Dëmëtonë, ndërkohë në Shqipëri akoma nuk kemi një federacion, dëmëtonë, të kërcimit street dance, hip-hopit, duke që gjithë vendet e botës, e kanë dhe me thonë këtër një Shqipëri. Si e shikoni të ardhme në street dance-in të Shqipëri? Do vi duku përmërsuar? Normalisht që edhe ka filluar që përmërsohet, po deri kur të vi pjesa e federacionit, syri i shtetit nga arti. Sepse në farë mënyra përfshin të gjitha artet bashkë edhe duhet
jo vetëm studenci, po edhe kam pa edhe mundja, edhe shumë sportet tjera janë shumë mazë në Shqipëri. Edhe kjo është për ta ndër keqë, sinqerisht, sepse kërcimi është, ose sporti, është kulturë një populli. Si që kënë omin e tani në marë rastin në ndeshën e fundit të Shqipërisë, që këmëtarë jo nga bërë krenarë gjithë që jemi shqiptarë, e një të gjë mund të ndodhe edhe në kërcim, në përbalet me jashtë dhe këshu. Luftojmë, në thëmë, për kombin, Shqipëria ka shumë njërës të talentuar, për këtë duhet jemi shumë krenarë, po që fatë kësi janë të gjithë jashtë, patë në njëmë shumë miqë, edhe unë si që gjithë të kësova jashtë, jam zbuluar si talent, ndërko që në vendin tim nuk... Në pak edhe kompeticione për të zbuluar talentet të reja, në fakt. Lidhe edhe me sportin edhe me kulturën, gjë që janë lënë në hije për kohë të gjatë. Mbështetja duhet nga shteti, si që të kësova dhe më sipër, është një kulturë e cila përfaqësojmë ne, dhe kjo kulturë duhet të vlerësuar, duhet të ketë një sy tjetër, si gjithë vendet evropiane, duhet motivim. Gjithë ata të rinj që punojnë janë shembull i mirë, edhe si që të kësova shumica e talenteve i kemi jashtë, edhe kjo është diçka. Për të ardhur kësaj, në fakt, arti dhe kultura përfaqësojnë gjithmonë vlerat e një kombi, vlerat pozitive gjithmonë. Është shumë e vërtetë, është diçka që unë nuk e di, unë diva krenarë për krenarën, si që për kombëtarën tonë, më falni, unë diva shumë krenarë, po ashtu edhe me mundjen, gjithmonë në sport kemi qenë shumë të mirë, në aktiviteta të ndryshme, kemi qenë shumë mirë, pa ato mundësi që ne kena pasë, ndërko që janë shpatë shumë veta kampione dhe ndërko ka një rogë shumë pa justifikushme. Financat edhe mbështetja nga shteti ka munguar në fakt edhe kohë të fundit edhe gjithmonë lidhe me këto dy fusha të rëndësishme siç është arti dhe kultura. Po duke u rikthyer prapë tek grupi që ju drejtoni, kur keni një event, si stërviteni, sa orë, si bëni përgatitjet? Varet rëndësia e eventit normalisht, po çdo event që unë shkoj është një event i cili ja vlen, sepse të thash që jam selektiv në punët e mia dhe mundohemi, e mira nuk ka fund, mundohemi që të bëjmë një punë shumë të mirë dhe motivohemi të paktën edhe nga pasioni, motivohemi që gjëja kryesore që unë i kërkoj grupit tim gjithmonë është që do të rëkitë e publikus së duhet të mungon. Për mua një performant për shembull, nëse ka do të rëkitë, ka të më tonë atmosferë, për mua nuk vle asë një mendim tjetër. Unë mjaftoj që publiku të ngrihet në këmbë dhe unë kam arritur punën time si artist. Ka pasur momente kur ju keni pasur vështirësi dhe keni qenë duke hequr dorë, le të themi? Ka pasur shumë momente vështirësia. Normal nuk kishte sukses, nuk është sukses pa momente vështirësie, nuk do kishte kuptim. Mund të them që më shumë ka pasur vështirësi sesa momente të bukura. Kjo është pasioni, domethënë që përballet me vështirësitë. Shumica e njerëzve që më shikojnë ose ndjekin gjatë mia fanpage-in tim, më shohin vetëm si person publik e kështu, po kur nuk kanë qenë përsi të vuajtjeve, domethënë të grupit, të përpjekjeve që kemi bërë bashkëarisht. Para vetëm anën jashtë që shkëlqen. Po, nga anën e jashtme normalisht jemi artistë, paraqesim domethënë anën tonë më të bukur. Po që padyshim gjë e bukur është shumë e vështirë. Atë jo çdo njeri mund ta arrijë. Arrin vetëm kur ke motivin e duhur për ta arritur, që është shumë i motivuar. Sa orë në ditë punojnë ta grupi, djemtë dhe vajzat? Grupi punon jashtëzakonisht shumë. Mundohemi që edhe oraret e shkollës mos i pengojë, pasi jam një person i cili edhe familjen time kam pas të nëthënë intelektuale fatmirësisht, edhe vetë janë në shkollë të lartë, kam bërë shkollë të lartë, edhe... Përparësisht e bënë student, duket sikur e bënë vetëm djemë të rebel, që së nuk më pëlqen të shkollë. Jo, a kam bërë shkollë të lartë, kjo nuk do të thotë, po më pëlqen më shumë puna që kam se sa profesionin që do kisha, sepse është një profesion i cili bërë shumë njerë si ndjenë të lumëtur nga puna që ne bërë. Është një punë e cilë... Të dronë shumë knajsi. Të dronë shumë knajsi, ka nërë dhe po shpërblet, ndjesh i plëtsuar, janë shumë gjëra. Andi, po në grupë, shikoj që keni pak vajza dhe më shumë djemë, është ndoshta një rrymë që u përket më shumë djemëve, duke shënë se është pak agresive dhe rrugës?
apo ka ndryshuar ky mentalitet? Jo, këtu në palestën time tani për momentin ka dy gota, sepse të thashë janë shumë. Edhe sot nuk është një ditë që unë kam leksione në palestë, sot është një ditë ku më lidhemi vetëm një të grupit. Mund të them që këtu ka më shumë gota se sa çuna. Vuan për çuna dhe gota ka shumë janë. Mund të jetë raporti 60 ose 70 në 30. Do të thonë janë më shumë gota që e preferojnë më shumë. Çunat janë më dembel në kuptimin që çunat ato i futen seriozisht ose e lën fare. Kurse gota vijnë mundohen janë më motivuar. Çfarë lloj kërcimesh bëjnë zakonisht? Mbeten vetëm tek stridencia apo eksplorojnë edhe me rrymat të tjera? Pra keni një miksim të zhanereve, ndoshta edhe pak me aktrimin, duke ndjekur dhe fabulën e këngës, apo të historisë? Kjo pyetje më pëlqen, ne merremi shumë me gjërat e reja, merremi me zbulimet, me teknikat që mund përdorim, merremi me ndryshime që më bënë në koreografi. Unë nuk i këshilla asherë kërcimtarët e mi që tjenë vetëm i një rryma, i parë mujtë për shumë vetëm breakdance. Kërcimi është i bukur kur plotësohet në shumë aspekte. Bëhet një art i tërë, le të themi, me shumë element. Një koreografi duhet të ketë një fabulë, duhet të ketë një aktrim, duhet të ketë një forcë, duhet të ketë një mesazh, edhe të përfshin gjitha këto duhet të jesh aktor, duhet të jesh komik, do të jesh kërcimtar, do të jesh fibër, do të jesh elastik, do të jesh akrobat. Edhe për këtë duhet është një ndarje shumë e madhe e gjërave dhe duhet një punë shumë kolosale. Duhet një punë e madhe që të realizohet. Kë shumë të arri Quest Style Crew? Kujdo që të arri? Shpresoj të arri maksimumin që ne kemi dëshirë. Maksimumi asirë si dikë, shu që mendoj që dhejtë një pafëndësi. Vëtëm qilin, mbetët limiti. Këshu e kanë në kërcimtarën përgjithësi. Kërcimi asirë, stridencit të paktën, me që jam rrëmë në kësaj, nuk ka një fund. Nësë gjithë të kërcimit e tjera, klasike, apo popullore, ka një limit të saktuar, më thonë dhe vizësh. Stridencit është një kërcim që nuk ka limit. Nuk ka limit, më thonë, forca dhe devizja, ekstremitetin, nuk ka limit. Është gjithmonë në eksplorim. Anti, unë të falenderoj dhe të uroj shumë suksese, ty veçanërisht edhe grupit gjithashtu. Bro, juve, falenderoj kujtesën, dhe qëtë dhe palesin tipe. Ne tani mish, pastaj bisede me koreografin, do të ndjekim edhe një kërcim të drejtuar nga Anti. Miqtë e mi, me këtë atmosferë po e mbyllim. Ditën e mirë, falinderit!